Një banesë është përfshirë nga flakët në fshatin Leshnicë. Zjarri ka rënë në banesën e Hamdi Alinj. Gjatë kohës që ka rënë zjarri në banesë, kanë qenë 5 persona me syre dhe një fëmijë, të cilët kanë arritur të dalin në kohë pa u lënduar. Sipas banorëve të fshatit, familja Alinj është një situatë vështirë ekonomike dhe jetojnë me pak pension dhe bujqësi, ndërsa vetëm një djalë që punon si punëtor lavazhoje. Dëmet në banesë kanë qenë të mëdha, por fatmirësisht pa të lënduar. Në vend ngjarje është policia që po heton shkaqet e zjarrit, ndërsa nesër priten edhe specialistët e emergjencave për të bërë vlerësimin e dëmeve dhe për të ndihmuar familjen në riparimin e banesës.